Arsimi dhe shëndetësia mbeten dy nga sektorët më delikat ku militantizmi dhe paaftësia nuk do të tolerohen më, tha Rama. Kemi probleme në arsim me transparencën e kontratave të përkohshme, si dhe me drejtuesit e shkollave, ndërsa do të jepet fund punësimeve partiake në arsim. Në të njëjtën kohë nuk mund të vazhdojmë të kemi një sistem rekrutimi të infermierëve nga partia, tha kryeministri. Dy fushat themelore për mendjen dhe për shëndetin, arsimin dhe shëndetësinë. Në arsim kemi bërë progres të qëndrueshëm, por jo të mjaftueshëm për të frenuar pushtimin e mësuesisë nga ignorantët, nga militantët pa shkollë, cilët mund të meritojnë patjetër një punë, por s'mund të meritojnë që të provohen si mësues. Nga ata ose nga ata me shkollë që diplomën e kishin për biologji, edhe në shkollë jepnin matematikë, ose diplomën e kishin për muzikë, e në shkollë bënin fizikulturë. Por kemi probleme me arsimin. Përsëri, kemi probleme me transparencën e kontratave të përkohshme dhe mbi të gjitha kemi probleme me drejtuesit e shkollave. Ndërkohë që për mësuesit është krijuar një sistem i cili do shkoj duke konsoliduar dhe do kaloj nga një sistem i ngritur me vullnetin e mirë të ministres dhe pastaj i mbajtur në këmbë me vullnetin e mirë të qeverisë në një sistem që do të jetë bazë ligjore për të mos prekur burimin njerëzor në arsim. Çfarë na ka ndodhur? Na ka ndodhur që është hapur loja dhe është bërë balt me drejtorët dhe në drejtorët e shkollës. Edhe kësaj do t'i vihet fre një herë mirë, sidomos në të gjitha ato raste kur konstatohet nivel shqetësues ignorancë i drejtuesve të shkollave. Drejtuesit e shkollash që janë në nivelin e mësuesve. Dhe për këtë arsye 300 mësuesit më të mirë të dalë nga testimi kombëtar i bërë që bëhet periodikisht nga Ministria e Arsimit, do të ftohen të drejtojnë shkollat në vend të 300 drejtorëve më problematik në sistemin arsimor. Ministria Nikola tha se do të vijojnë me rezultatet e reformës në arsim, ku thelbi do të jetë cilësia. 25 drejtues shkollash do të lëvizin sipas rezultateve nën mesatarën të marrë në testim. Gjithashtu në ditët në vijim, tha ministria, do të ketë ristrukturim, si dhe reformë në institucionet e drejtimit të arsimit në Vlorë. Dua të përgëzoj që nga 1209 mësuesit e testuar të Vlorës, 67 prej tyre kanë nivelin shumë të mirë, pra kanë performuar në këtë testim duke arritur nivelin më të lartë, por ndërkohë 13% e tyre, apo 161 mësues, janë evidentuar me nevoja shumëta apo emergjente për kualifikim. Brenda 100 ditëve të para, ne informojmë gjithë prindrit e Vlorës, por edhe stafet pedagogjike që do të realizojmë trajnimin dhe më pas testimin e këtyre mësuesve për të verifikuar daljen nga këto nevoja emergjente. Nëse Vlora ka 67 mësues që kanë kapur rezultatet më të larta të performancës, pra nivelin shumë mirë, janë 25 drejtues shkolle që janë në nivelin mesatar të stafit që drejtojnë. Edhe njëherë përsëris, nuk ka të bëjë me faktin që kemi drejtues që performojnë pak më dobët se sa mësuesi që ka dalë më mirë, por se sa niveli mesatar i shkollës, dhe madje Vlora është kampion sepse ka një drejtor që në raport me mesatarën e stafit që drejton është minus 17 pikë. Ne do të jemi shumë qartë dhe të vendosur për ta ndryshuar këtë realitet, ashtu sikurse Vlora është padyshim një detyrim i madh për ne për ta shikuar drejtën në sy këtë të vërtet, pafshehur asgjë, është në mesatarën me një pikë të gjithë mësuesve të vendit në testimin e dalë, që tregon edhe një herë adresimin më plot dhe më me eficiencë të gjithë procesit kualifikimit. Janë 25 drejtues shkolla që do të lëvizin, por kemi edhe një moment tjetër që edhe 10 drejtorë që kanë performuar më mirë apo kanë rezultatet më të mira në këtë testim, janë maksimumi me 27 pikë. Ndërkohë që 23 mësues
dalin me rezultate më të larta, pra mbi 27 pikë. Gjitha këto janë arsye për thënë edhe njëherë se sa e domosdoshme është nevoja për të shmangur një herë për gjithmonë politikën, miqësinë apo edhe korrupsionin, pse jo, nuk jemi imun. Nga procesi i drejtimit shkollës, jam kokulur edhe për gjitha ato momente të vështira, sepse është e vërtet që kam marrë shumë SMS dhe e-maile edhe nga Vlora. Jemi të vendosur për të riorganizuar të gjithë strukturën e arsimit, nga drejtoria arsimore rajonale, zyrat arsimore do të kenë një strukturë krejt të re, edhe drejtuesit e arsimit në Vlorë edhe në zyrat arsimore, ta dinë që në ditët në vijim ne do të kemi një proces krejt të re, riorganizimi dhe vendosjes njerëzve që performojnë më mirë dhe garantojnë një cilësi të arsimit në Vlorë, në Sarandë dhe në Delvinë. Lidhur me eficiencën e sistemit shëndetësor, kemi disbalancë, tha Ministria e Shëndetësisë, e cila paraqiti situatën e qarkun e Vlorës. Qarku i Vlorës ka një sistem të kujdesit shëndetësor i cili kemi ende shumë për të bërë sa i përket rrjetit parësor të ofrimit të shërbimeve, nuk kemi akoma aty ku duhet. Fakt, kemi një disbalancë. Një disbalancë që vjen edhe në pikpamje të financimit të shërbimeve në lidhje në raport me dy sistemet, parësorin dhe spitalorin.